Raporti i Institutit për Shëndet Publik për periudhën nga 5 deri 11 tetor tregon se ka një rritje për 86.5% e të infektuarve nga koronavirusi në krahasim me javën e mëparshme. Instituti për Shëndet Publik informoi se gjatë kësaj periudhe janë regjistruar 2243 raste të reja pozitive në 33 qytete. Pjesa më e madhe e rasteve është shënuar në Shkup, 1155 apo 51.5%. Kurse incidenca më e madhe javore është regjistruar në Gjevgjeli, 215.1 në 100.000 banor. Janë regjistruar rastet e infektimeve tek të gjitha grupmoshat. Më e prekur është grupmosha nga 30 deri 39 vjeç me 20.3%. Pas tyre vjen grupmosha 40-49 vjeç me 19.6%, 20-29 vjeç me 18.5%, mbi 60 vjeç me 18.1% dhe 50-59 me 15.3%. Numri më i vogël të infektuarve është regjistruar tek fëmijët nga 0-9 vjeç me 2.4%. Të dhënat e Institutit për Shëndet Publik tregojnë se në të njëjtën periudhë kohore janë regjistruar 31 viktima nga 15 qytete, një më tepër se javën paraprake. Sa i takon moshës, 26 persona kanë qenë mbi 60 vjeç, 4 persona të moshës 50 deri 59 vjeçar. Vetëm një person i takon kategorisë së moshës 40-49 vjeç. Sëmundje shoqëruese janë regjistruar tek 24 persona që kanë ndërruar jetë. Gjatë kësaj periudhe janë bërë 13.028 teste ose 32.5% më shumë se javën e kaluar.